Përpjekja e fundit e Fredi Bellerit për të ubetuar si krye bashkjak i marës ka dështuar. Një dit para konstituimi të këshilit të ri bashkjak, gjukata e posaqme i ka refuzuar lejen për të dalë nga qelia dhe për të rikë të rërë sërish. Në këtë rast, Bellerin nuk mund të krye betimin si krye bashkjak, si që parashikon pika trejnën i gjeshtë të, të ligjit për veqë qeverisjen vendore, i cili thekson se shpallja e vlefshmërisë o mandatit të kryetarit të bashkis bëhet në mbledhjet në më të parë të këshillit bashkjak për katës, kur kryetari bën betimin, si pas formudës o përcaktuar në njën 50 të këti ligje dhe e nën atë. në të. pasardhëse, po ashtu parashikojnë se mandati krye bashkjakut për kur nuk pranon të bëj betimin ose shkarkohet nga këshillit bashkjak të kjo e fundit. Neni 62.c, këshile bashkjak mund të propozoj shkarkimin e krye bashkjakut për mos paracitja në detyr për një periud të tremujore të pandër prer. Lirimin e përkoshëm të Fredi Belerit e propozoj pak dit më pare dhe ishë ministri ashtë Grek Nikos Dendias, i cili në një intervjis për Mega TV, të kuptohet sa arestimi dhe burgosja e krye bashkjakut të zgjedur të himarës ka kryuar një krisje të thellë, mes ambasadinës e Tiranës. Kështu Mbajtja e mbëlerit në Burgë është diçka veçantërisht e papëlqyeshme që do të krijoj fërkime të forta në marrëdhëniet mes dy vendeve. Madje kam frikë se do të krijoj probleme edhe në rrugën europiane të Shqipërisë. Mendoj se do ishte një zgjidhje që kryebashkia i zjedhur të liroj përkohësisht dhe te toja gjykojnë në gjendje të lir, siç ndodh në një shtet të së drejtës. Dendias ishte i drejtë për drejt me Tiranën, duke i përcjedhë mesajin se për Greqinë që është tja stopon rrugën europiane të Shqipëris. Nuk mendoj se qëndrimi për Belerin lidhet me qështjet e tjera shqiptare o greke, por po kthejet në një penges të madhe me cilën qeveria shqiptare duhet përbalet. Bëjnë nga bim nëse konsiderojnë se diçka til mu të avendosin letësish në në, në tryez, ta njërojnë ose ta arrojnë, cila do qofshin arsyet edhe nëse nuk janë të motivuara nga nacionalizmi. Greqia nuk mund të alër më njën këtë qështje. Fredi Beleri u arestua dy dit për as lokale të 14 majt për shqit blere votash, ndërsa Prokuria e Posa që mandi korupcion e akuzon për korupcion aktiv zgjedor në përmjet një të infiltruar i minicialet AR. U zbulua se këj fundit kishte e biseduar me Belerin për një list me 13 emra për të blere vota 50 euro për person.